aici. E, a ke orti me provoku dikon? Jo, valo. Nga nga veç pak? Orba, orba, veç tjesht me... Edhe unë gjumë... Okej, fal. Se a ke orti që sove me provoku dikon? A s'ke orti me provoku dikon? Mu se më intereson. Unë e du me po orba se që gjosht, te i kalzon vetën. A vjen ti me provoku dikon, a s'vjen, ti je që ajo. Ti je që ajo sjellit e tua. Që i bon, nuk janë korrekte. Nuk atë vrojnë të sillet e mi aqka. A mu të me mbrojnë e sillet e jo tja? Ka mundësi, mëre, po unë e për të thamë, edhe mu... Unë e për mërgimin duhet me mshelë gojem, puna se me mbrojnë sillet e mi. Po, mu sëm për shtatën ke sillet e tu, ajar. Të sillet që i ki ti, ti e din që sëm për shtatën. Jo që sëm më kam për shtatë që ti, po ti e di që edhe për para, se herë do sillet sëm më kam për shtatë, ti ku më thonën. Po një me të me mu s'ki po lejtë, se një me i dojnë single, s'ki po të më lidhe mas një qikë të ismë e govit. Në shumë letë mërgim me qirë një mua be, veç një sen për du më të thonë. Jo, veç një sen për du më të thonë. Unë jam të të po të jenë një arpë, që unë po të ka gazoj, adi pëse s'pë du me diskutu me ty heqë. Se një jam të e po një arpë para kamera më ndryshë, dhe një arpë mas kamera jam të e po ndryshë. Një om një, në moment që kur i në konë kështu, do më thonë njash kamera, pa morë parasysh, je konë tjetër arë. Po, jem konë shumë thmi me ty, jem konë shumë e lazrume me ty, e dhe? Veç pak, tash je tjetër, para kamera, do më thonë, ti po do me majt vetën, ti maje, mëse ullë vetën poshtë, nuk e ullë kurgjo vetën poshtë, që ose pojnë me një djallë. E po, ama tërë mëse shqit e moral qme, s'po tham që s'ki moral. A mu mos mu shiti mu këtu me këto sjellet e tua, që une e di be orpë që shi... Për shfar sjellet e mërgjim, a mu shme me cik tëra pika sjellet? Po mos më njëra ti mu kështo, se mos më thuj... Që jema i që me njërove për këpara të even dhe mu që i burë... Kena folë veç 4 muj, a pas mi folë veç 4 muj... O, nuk është kjo i njërem, po kjo është që a ki folë ti aty o burë, aty që a ki folë ti... Se mu të ki fundet, oke, mu mu ka po zemra malë, oke, mirë, se pranan kë, pune madhe, po mre dhune, s'kom pat lidhe kërë me mërgjimin, ku menu me pa diqka, s'kina mujt, gjelëzia kun shumë e nalë të dëtë anësh, edhe pëse onë këmë ngu shumë për shumë gjonat këmë ngu. E onë e jo? Ja, s'ke ngu. E din shumë mirë, fa s'ke nga ki bo. Tani, e dyta... Tani, më su, shka pojnë mirë. Qërë mu, qërë mësi, kur të falë që qërë mësi. Vete, dhe se me kam qepi që këshyri e në sy, kur të falë. E, po qërë mësi. Tash, e dyta... Që të qërë? E dyta... Edhe qëtë sa jo mësi. Jam për shumë qëtë për burë. Po në përri që shdu mërë, vo. Po anja më kur të falë qëtë sa, mësë va. Mësë më kam të më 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 të më. Nëse ti ke mujtë me paradjiku orben, ato momente kër ka bërtit orba, a je nëllë me menu me thonë pse o prejkë orba? Qëtë momente? Që ato kër e më ka parë syja, që e më një shumë kese i këmë ka kastriotit. Që e kastriotit i këmë... Kastriotit s'ka po të fajë, këmë patone fajë. A më pëse pëjhiva ty e te e ma... Po jo, dhe më thonë se ty që ato sjellet kam bo ty me këptu, po shumë sjellet e ty. Jam shumë i lumëtër se si më kërë lidhe me ato qika, se kur pja shota sjellet janë shumë të këshia. Po, edhe për para më kanë pegu do si e letua, jo tash, po edhe tash kër e këpa, ku menu, ma është atë që unë ndryshu arba, këtë di unë së... Po, këmë ndryshu mërë, këmë po do thina flogë, tani. Këmë ndryshu në është taj, ma e lumë të së taj më konë. Po, shi jetë. Shë vred njëre, është ma e lumë të rejo. Po, më është me më kuptu ti mua. Vrej. A jam as jam? Si. Nuk je lumë të rë. Që pse kisha? Pse kisha se nuk e shohën, nuk qo ti të lumëtur të një ndryshe. Ko ti e lumëtur të një ndryshe. E jam e lumëtur.